Jemi këtu në studio, tash më veç kanë arrit dy mësafir ton, mas e veç ishim të klubet e natës, shqip. Në studio kemi këtu DJ Dags me DJ PM, jo, po DJ Geek. Se më siguri e presin krejt. Mi thonë, bash DJ Dags, DJ PM, shtu që me një beson të është DJ Geek, i kena ndru pak. Mirë se ardhët. Mirë se gjatë, më falinderit për ftesën. Falemirë se dhe për kohën të vitës, tash ma vështë është sezona, gjithë që janë sezoni, jenë këta 12 ditë verës. Po njësëm të pejstores, ku është skena sëtë i DJ-ve në Kosovë? Po menej, pej dimitës e kënjena ka pas bajgi 10 mjesin, a konë një kesë largë veneve tjera, dhe meneja si me elektro, si me AO, si me hip-hop, si me kretë zhonërë që janë konë trende për metropole, si në konë largë. Njën konë 3-4 DJ, tash shumë DJ 3, bili me elitin kër falë shumë. Po ata së qefë që i dhe njova, ju pash kështo, se shumë DJ 3 dhe shumë mirë. Kur s'kena sët e DJ Lakut në Kosovë? DJ-ja që ta është dhe aga njësë këgja më shumë, adem po menej, po ka shumë ma shumë. Po menej edhe one kërë konë fillu që atëre punën si DJ, s'ka posë që ka shumë sa ka që ta është. Që në bitja ke njësë me të shumë muzik? Valla, 2012 në është ta ju shumë gjatë, po që një 6 vjetë po. Edhe... Po ka këgja ma shumë DJ-a, vetë për vetë veç për rritët numre, po ka dhe DJ-a shumë të mirë, konkurenta, sot dush, po ka ndryshu shumë sene, ka ndryshu skena e DJ-a. Sa jena të fortë, sa është të fortë këtë Kosova, ka shri trendeve tjera? Njena, ka Balkani për po, njena konë shumë të fortë. Shumë bëndë shumë. Të fortë? Tepër. Jo pak, po tepër. Qka do, jo veç DJ-a, po qa do që ka të bëjmë muzikë shqiptartë, sidomos Kosova, jëmë bëndë shumë përpara, përmenim tam për Balkanë, sidomos gjithë qysh, pse di, nashta jena shumë të update i ratë, tepër, do më thonë, është një popull që për një me do muzikën shumë përgjësi, edhe DJ-at, e di, tash s'pëdu mi nëmvlerësu, po e di qëfar kapaciteti kanë do pej DJ-a në Kosovë, edhe do që vinë mësafer të na, pej jashtë Kosovës. Definitivisht, nështë ta, janë shumë atë mbi vlerësu më ata, po teknikisht janë më atë dopë se të Kosovës shumë. Na, kena marak, zderë me shkeltonë, zithera i huina doke. Janë të mbi vlerësu më, po shkak. Për pare se me hynë studio me mësafirë, na vesh kem të komentu punën e DJ-ave, më ka rastis me qenë të disa DJ-a të huj, edhe kur gjo kur farë dalimi, nështë ta, bile ma që stresu më janë se DJ-a tonë që dinë, edhe që ka lypim në këto në Kosovë, qëfar muzike mundet me dhez atmosferën, qëfar muzike mundet në qi down, kështu që shumë a mirë në kuptojnë DJ-a tonë se DJ-a të huj. Po, unë dishtë amë ju bu një pytje masive që po amë një historie për një DJ francez. Sa më ndoni që është e drejt nëse një DJ momentin që cilësot i Evropës e nashta me këqyrë bagajin e qëtyne DJ-ave që vinë këto, sësh që ka najfar bagajit madhë, po paguon shumë a shumë se DJ-at shqiptarë. Pse ndodhë kjo? Pse nuk shmohon e prej prënuarve të klabave? Me thonë drejtëm, shmohon, unë e mënej që shmohon, nashta jo kejtë. Në pagis. Do, edhe në pagis shmohon, na. Varët së jepë. Varët së jepë të. Nashta i paguhet pak ma shumë falë që për në nështë ta i pagujtë pak ma shumë për shkak që ka distancë, ka kilometrash, ka lodhje matë madhe. Na, edhe na, për shumë në gjikë i pjemi, nështë ta në Kosovë pagujtë pak ma dhe, po ku shkojnë a jashtë që nga ka ndodhë shumë shpesh me dalë në Evropë, pagujtë 3 fishin, 4 fishin e pagjesës në Kosovë, se është distancë, është lodhja e tepërt, edhe është risia, po vëtë. Se dhe kur vinë për shumë Kosova, fatkecësht DJ-at e fort nuk pranojnë mardhë, se për shambull si na që kena një bindje në ashta për një venë Afrikanë që në realitet është kogja i fëqëshëm, edhe kogja mirë, edhe është kogja updateerat, por na e menojmë që është i farë shkretine e dopt atëja, që ashtu menojt për neve, sidomos prej artista. E që ndodhë për dina ta që ata e ka një para zhgjumtilë dhe bjerë me lëku, jo si para DJ, për para si me dojnë e nëskeno, se pas tina, Kusht do që u konë në Brishtinë, edhe në dhe Gjike dhe PDG-a u konë DJ Slim, sa është vonë në Duplex bashkin a konë, është një frances DJ edhe ajo është. Ajo është DJ shumë i mirë, është menagjën edhe kloba në Dubaj, edhe është rezident DJ në që da kloba në Dubaj. Dubaj. Po, ajo automatikisht ka shprej dëshirë me bashkëpunu me neve. Me njëherë. Po, pej verës, të koftë kësë metë, në dhe figojnë në bo. Po, vele, në të diskutu një datë,
ma shumë me mujtë me dëpërtune për festivalja me mojtë muzikë, qështu ku ka mos njerëzve matë modhe, se so, për shambull, 2.000 veta ose 3.000 veta, po foli për shambull, me kun 20.000, 30.000, 40.000, se ndryshe edhe qatu neja janë, edhe është qaj vojbi nejës, kur je para 30.000 veta, është atmosfera, se kejt vinë vish për me këcy, mu knoq, se për shambull në përkloba pak ma shumë edhe ruhen, do rrin ullë, do nuk... Me majtë stavë. E mojnë pak atë stovi në sene. Dhe na për vetë i knoqëm qashë. Na për vetë i knoqëm shumë ma shumë në për festivalje, qështë. Pe këthejmë pak, këthejmë i prapë të skena e Dezilakut. Na me litin nga pas dësori për darsma, të tashë së kohë po diskutojmë për darsma. Të një me i thari darsma me DJ. A mundët më majtë një darsma me DJ, për dhe? Mundët, mu më ka ndodhë. Mu më ka ndodhë bile më pejtan, po. Nuk e mojnë men, kur shukon, po e di që më ka në thirë, dhe ku mojtë krejt darsmen, do me thonë me muzikë, që shë mojnë me një klab, krejt darsmen që ashtu ka shku. Ku një ka feqë, ku një darsmen pak ma e vogël, jënë konë 2-3, që e kanë bo, që e në martu edhe këna kalu shumë mirë, u konë shumë atmosferë, shumë u konë ma ndryshë, se këj dorsë ma që... Në siguri kushtën ma pak, se ta shtë i shmimet... Normal. Këngëtarëve të muzikës popullore janë shumë të nëllëta. Ama, unë e pomenoj që... që po thu për ta shtë i dorsë më në dhe veç... Aden shoqënia, kur është shoqënia, sa ma shumë tri, po janë... Edhe nuk është nuk arëllë shumë të madhë, mo këngëtari, ose aden edhe... Qysh po organizot, ku po organizot, ne, ja. Qka kërkuen shqiptarët në përklaba, zakonisht, në Kosovë? Edhe adalohen muzika ju i verës edhe dimrit? Në është ta verës sa ma shumë komerciala? Qka kërkuen? Dalon në dita për ditës. Dita për ditës. Edhe klabi për klabi, dhe qytetit për qytetit. Ta është fatë mirësisht na... Se për një me puna DJ-t nuk është sot dje nezër mas nezër, është për voj. Po. DJ-t kur nuk më nuk unë i forë në ditën që delë. Nështë ta producenti mirë me një track ka bo, po për vojën e punën se fiton me vjetë. Na unë përshamu gjik i sojë për me në 6 djetë, unë i kom gati 9, 8, diçka, që vishë ja ku më njësë për mirë. Nështë ta 5 profesional, po ja më njësë për mirë. Që të më tonë që pëdhutin, unë i hinë dublex, e shonë i tavëllin që atje ullin, janë 2-3 veta, ha, a pishoj në në kom që ata po, bam, që i në kom. Qysh është një kohë, qysh është një si amace, qysh ka një shka polypet, qka për janë qështë e një njërë, që mundet më të do njëri veshët këtë ndryshe, mundet më veshë trend ose më të do kësire per ose më shka tjetër. Edhe një kloba më duke që dollin kërë njërës të njëjtë edhe tavolinat të njëjtë. A të mësëm që e dhamë gjithi. Se do mësë tavolinat, dance floori mundet me ndryshu, a tavolinat të njëjtë, rezidenta e në. Do mësë me dollë ka një vjetë dalë njëhem vjetë dhe i gjej njërës të njëjtë. Qa tavolinat në njëjtë e gjia me... Jo, pas më të me ti strategi. Qështë strategia, qështë e dini që ka po lypë sonte, është e njëjtë... Piveshës, piteshës, pifrizurës, prej thamas që i kanë ofër... Reagimi. Me të regu drejtën ka njëre, kër jena të lëshu muzikë, kër e vrejna në fillim, kër ja njësë, do më thonë, ne, ja pej deep house që të shojna, se ja njësë me deep house ka pak, edhe kër t'ja njësë me dhe që ato konë ka pak mi knu... Kër në deep, ja njësë me një brejtë, t'ja një olim zonin pak... Thojna me njoni tjetërin, asët po u knatë shumë, ku ka njerës në disponim. Dodhë ka njerë, nuk janë edhe njerës në disponim, nuk është koha, që apë dijon e nështë të ndryshon edhe puna e vojbit ditës që që kanë kalu, ose që apë dijon e ka njerës. E tjetra, okej, hajde me di po, tjetra cëla strategia, e kësull pitetës, pithamrat që i ka për ratë, pitaulinës ka për kërë. Hajde njoni për tjune, që ndi që ka për njësë për cërë. Kërë ka shumë në klab, dhjetë që në e... Nisan që sta mërmenja që e bëjone, që për një me e donë shumë punë, po tash për voli për Prishtinë, një për venet tjera. Venet tjera është provokimi, po në i provokaj. 20 minuta dhe para, i qëj 4-5 Po e dyta që anë e bëjë është në Instagramin i kam për shemë 1.000 following. Unë e që ja bëjë. Në është asë një, asë di. Po e di pëse vjenë në për nëjatë mija, unë e hi. Ja u për cilë te e për shumë Instagramat, Instastory. Dalim për shemë një shështë një femna e ngoj një kong,
që janë të shumë në kjerë diska të uknohë, që mojnë men, sa rajone që kanë ngu elita, për shumë, nuk harë. Morretët sociale, përveç shërbim, edhe shë elitën, me gjithë shës një të nesërë më në Dubai. Për politikë janë do më zdoshme edhe në këtë më në shobizit. Normal. Ja e shumë, për shumë, bëllë janë 2-3 tavolina e nina që janë të Londrës, pëzojnë, ose... Po, s'ka të shumë, se tavolinë e prishtete. E për këta si vinë për Gjermanisë, për të me finin të këllë Gjermanisht. Që Verës edhe Dimrës që jë, për shumë Verës, hinë sistem shumë Gjermanisht, ja. Ko që hinë, në program, playlist, hinë se ko... Normal. Dens lori, 90% njerës dhe masne jënë, ose zvistranës Gjermanisht. Jo vej, po një 5 kongë në është ta ketë Gjermanisht, që pas një fjallë shqipë i lëshojnë. Pse i ngojnë, e presin te për mirë. E dina dhe na e për cilëm që në hite që ato kohë në Gjermani ose në Zvicë. Edhe tripi labelit, për shambull, është për shambull një qytet, një fëtë që është ma shumë një label, për shambull, që abodi, së mësë përmeni amra atash, cëllë me përmeni, mësë përmeni, po kohë një qytet që e donë për shambull ma shumë një label, një qytet e donë ma shumë një label, një qytet që zboni label me lëshuhec, apo pëtën, që zboni që ta asë bënë keqë. Qa po thu? O vjenë. E përshamu dhe vajë ndikon, qytetit me qytet, dita me dit, e mërkurja me të pramë të ndalën shumë. Normal. Te e përko, është do këtë shumë e thjesht dhe shpërnime, une gjithë e spivej punën të amë si një fjalim. Une moj fjalim, 3 herë një oftë para 2000 vetën. Fjalim është daj. Po pëtën. Po normal, së për deli salë shumë të mëzikë. Fjalim është, nëse ki 2000 vetë. A bu pëtën, gjuhin gjinë. E dirë zërdonë, këtë gjithë zërdonë. A ju kanë dohtë me majtë në event edhe kur qysh mësë mi shti njerëzit me qenë t'i spënë. Shpesh. Mësë me dhejës atmosfera. Po mëre. A ju prishët nota dhe që ka mëre. Bile e kom një kongë, nja për i dogë që zblezë dhe që kjo pelujnë a krejtë. Së po provojnë a bile mo. Qëllojnë mëre ka njerë jenë për një me pa disponim, se di. Jenat njëjtin venë, ashtë asë spe përmenit, ashtë cëllin venë, po jenat njëjtin klub që lëshojnë a zakonështë, edhe një natë është neja te për e mirë, kërejt kënojnë, kërejt këcejnë, një natë tjetër hishkër kërës livritë. Po të si dojnë njërë të në klap, edhe kërës e disponim kërë e nervos, delin klap. Edhe ma e furt a përbin të arimin a gjirat, a bujnë, sot e ke kolla, të ke lëshu si, si jo në kalum njëjt muzikë. O, ketë njëjt. Ketë njëjt, jo në kalum, sot mirë e kom, po... Ashtë të fleshi kampionat bëtëror, a, kualifikohet që atë ma dolin gjinja dhe ki saglom e ki atmosferën e mirë, apo dhe? Se jenë njerës të... Hup, Zvicra... Qa duaj bjën vetë, qa duaj bjën vetë. Jënë nervës, e ki një arsye me ku nervës, kanë me të orën në klab, shtonë, kanë me njerën playlist. Po. Gjamadoni vijan. Gjamadoni vijan. A këni muaj në njoni, naj, kur ka hup Zvicra? Qëta është kur hupje, ku i nabëm? Qëshke atmosfera? Bile qatë nati në hu. Jo. Kur fitaj, Zvicra që të natin avonë, një paskara bingo. I kena i krejt kongë shqip që a kena ditë, se do nështë këtu me patriotizëm. Full është nësirë. Festa me dhe tjeshtë allënë, o shumë procedurë është shumë testështë. Në shpe njerë i mu shkejtë që a keme bu sëtë. Dogët për një me dogët shumë e thjeshtë, se kom shumë kom probleme njerës që e thonjë që të sanë. Asë ma shumë e kanë dizjetë i Kosovë, se kom cikë shumë shpesh, që në Gjermani që është me dollin klub, edhe si një hipoper që je, e ki klubin ku ngot hipop. Po. Ose e ki një klub që ki në ndërën kryesore, po, përbagu një bërdje kryesore, edhe e ki black music, e ki rock, e ki elektronik, e në klubin ku në lëshej muzik, unë e vishë hi një dërë, edhe ata që hi në mrena, hi një që dënë me sharkia. Hi në, gjësë që ki tre e pra. Unë e këndrejë për shambull në Gjermani, edhe femnat edhe moshë i dollin pak ma cool vish, adhe me majica, me femnat kejt me patika. Se dollin me këtë sy. Të na është pak dalim edhe vish. Të na është tiklat nolta dhe me gjithrin pak zbën. Tiklat nolta, na i... A dollin të na njerës të se thakë, ko moment ku nuk vezë, në mamë pëj bjenë që të na është i parë dollin klab edhe kërës jenë disponim. Se vish du të me dollë, me pane se. E kanë lënë me dollë ditën dhe du kry. E vërtet, që am duhet thani gjatë ditës s'ko lidhje. A dollë njerës me këtë që se dhe në këta ma me nëzohen femën ose kundër të? Kejt. Paj,
Dikush del me këty. A jam me këty është, se besoj që jam me nojnë, hajde po dalim me këty. Ti e kërkesin, se zakonisht si pak të një tonë. Në është orë sotë, muzika e mirë. Sonë të po këtë cina. Hajde, sotë këra me dojnë. Sonë të po këtë cina. Hajde, ne. Për po në ato sotë valë. Unë e sërë kërë në dublek, së të rritë në manina, ta gjumë këtë. Po thua. A sërë po dalim me këty, në i sen. Po dalim me këty, në i sen, mu duk, mirë mirë anë sytë, kujna. Mas ne normal edhe atë, mësë, e më përthëm, edhe për ndikonë sot edhe ka një kinë gatë, vëlla. Dikush, nëse ti jemi në tabri... Dolim për qef, në are që s'mojna muzikë, thujna, pezujna, dolim me dogzin, thujna, jo, s'kena me pisë, da... Vish përshkojna me nejtë një 5 minuta, apo bashkë atë natë... Kalujna mi. Pina, këcejna, kalujna mirë, nështë allo tjerëve ju ndullë, shke përthëm... Po të thëmë dhe, në dolin, dolin është ta ish, për nëjë që dhe dolin për pak me ukurë, knoqë, që në kaluin mirë. Pipi të vetë qashdejt, amon, kur kanë limë këto bendet e mdoja, për më bohet një këngë, e asaj kohë do është me takshu muzikën DJ, se në atë po DJ t'i ke pas për radio, ju në DJ din historinë që shkallë vjetë ke punë. Dhe rënditën e sot, manu, në atë kohë, nëse DJ t'i ke bilsy, nëse DJ t'ka shtim playlist, si në pub, si në club, si në birari, si në radio, harros që ke mujtë më bohet. A mundet më bohet sot një këngë, a mundet më bohet një këngë sot nëse një DJ nuk t'alësha? So është roli sot dhe në cishu një DJ në hitin e vetës. Aja dhe kur s'talë shumë, janë shqiptori. E, ilëshoma! Ata në diasporës, gërë që këtu nuk dëvinë. Këta të Prishtina Litë, Sherit, nuk janë dikush me tja pare për me janë shumë kohë. Para ne jasë tja. Jo, ka raste që normal, ka në bo një hitë, zdo me thonë që veç pëse i lëshojnë ana, po ka dhe asë i raste, jenë dhe ka nga anglisht, e kena marë për shambull një, ja kena njës me lëshu na, ta një të vesin, 10 veta, 15 veta, cëla ka në keqë kjo, ja njës në goë, ta dhe në... Se do mësë për këtu shqep, besoj që e kena dhe na një farë, potenciali me dhezë një kongë, për shambull, me lëshu 2-3 ere gjatë nejës, besoj që ju metë njerëzë pa ka shumë në kry, se do mos kure ngojnë 3 ere njoftë. A ju si kongë, për shambull, se DJ-s, ju një rezident? Friend, lepo, jo na i se në kesu. Shoma kongë? Jo në atë mënyrë lëshoma, po për një me dinë më qalë shumë mirë dhe ta qëmë për shambull një mail, edhe ta bënë, Përgjithi, edhe i respektojnë. Jo, edhe i respektojnë. I respektojnë. I këngëtorë në klub, cili do qoftë, edhe mos me posë kongën e tina, po thëmë, cili do qoftë, e marë që aty edhe e bëjmë unë i mirë, pse u ordhë, nejtë amë, jam unë e DJ, edhe e respektojnë, do me thëmë, të jalëshu kongën, kush do qoftë. E tripi i atërë edhe sëtë, pse për para për një me, DJ kanë diku shumë më bëhet, tash edhe sëtë ndikën, po ma pak, pse sëtë, e qëtë dikush një kongë, shkon me bletë të jesha e njën. Po. Shkon në qëpap të ore, e njën së është aji televizion një adin, që e kanë? Po. Si dolin këti të trajnë. E njën. Gjësysh, i bjen ka qofa e njën. A po pëtën? Po, të tashin, jenë zavendësua të ashtë si të kasetë, që ke pasë në pasë orën 4 në 3. Për para i ke pasë 2 mundësi. Hiti tu ka bon kombi, në 4 në 3. Po, për para i ke pasë 2 mundësi. DJ me talëshu në radio, ose mja bletë të denë. Së t'ka A ke nëj artist shqiptar që mundet me qenë për publikun i sukses shumë, po ju si përqenet edhe si atë shumë. Gjikon. Jo. A keni nëj artist shqiptar që është i sukses shumë për publikun, po juve personalisht si përqen edhe nuk jalë shonë jasë një kongë? Aha, jo, së gjiko. Të rritë që fjallë. Jo, ka dalë. Të i këmi fjallë kështë. Covid se për meni. Po së pëtë me për meni, nëse fjerë se favorizën si karakter ose si muzikë që e përdojnë. Më karo me një nej me kumë bashkë me ta, që unë nësë jalë shëjas një kongë dhe është e kom vrejt që është super sukses shumë për publikun, e kam pritë shumë mirë. E tani, ja, më të shumë i rishku vesh me qa. Kërë këmë shumë. Ka. Se di bre, të na dhe më varet që e tha dogzi, më varet edhe ku të shkën, cëllin qëtet shkën, se me një qëtet nështë ta i ngujnë një grupë, qëllin do grupë, atë në ngujnë ma shumë, tjetërin grupë nuk ngujnë heqë, edhe ndodhë që këtë qëtani ku shkëshmë qatë qëtet. E që është informojnë i kështu për qytete, cëllin këtë qëtë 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 qëtë
shumë e thjesht. Po duhet të shkosh partia lokalista. E dina, bre, çaj është përvoja, çaj është përvoja që bëthojnë, ato shku, shkon një herë, dy herë, tri herë. Po. E vrenë, janë dikush ta lyp, këto vinë katër veta ta lypin njëjtin artist, e vrenë që ka dalë që ky artist punë ka këto më shumë. Burra, ju ka ndodhur për përderisa ka muzik live na kena pa, që ta shun aty, Fidani, përshëndetje, litë, në ardhë, në këtë regjimin, 100 euro, me kongë në Zagrebit. Ju ka ndohë për shumë, me ta shumë letë, atje, me ta lytë për shumë, fab, me ta shumë, me ta nëzitë një qinë shumë aty, pa ta me të bo probleme, me ta nëzitë një qinë shumë, edhe me ta në care, shumë asit kongë. Zagrebit, no? Jo, Zagrebit, nëse, diska tjetër. Ka ndohë, a ju ka ndohë, si peletojnë, një qitë bakshish jera. Po, po, ka ndohë. Me të qitë bakshish. Ka ndodh, në ka ndodh, jo kena lëshu, unë e për veti, në ka ndodh që i kom lëshu një 2-3 kongë, që si kësha menu që i lëshej në erë njëtë në klap, po u ardhë puna që ashtë që u dosh me lëshu, shko ko që... U ardhë puna të bakshishe. U ardhë puna e kom po një shifër, ko gjasit mirë. Pak bakshishe, ardhë puna dhe që atë lëshu. Banes në hajvali. Jo, banes. Ka lëshu qelës atë kjerë, dikosh, ka thonë... Ka dikosh, dikosh, atë ka lëshu përmën... Jo, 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 adin kjo është përmën, në përshumë video... Gjurë me zezë, në kjerë... Sare, në përshumë video në YouTube, atë kërë jazuna i vetëmishëm, pas vetëmishëm... Jo, kjo është të ashtu e rrasë, dhe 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 të A, që ndodhë atë jo... E tani, a dush me të shuat kak? Pse jo? Pse jo? Shka jo? Pse jo? Pse jo? A mu këthush me, a mu këthush? Bile shumë të mira. Shumë të mira, te për përgjede e mirë për i te. Bravo, shumë pas ke shia... E dhe janë i së mbashkë me da! Ka ndodhë në qytete ndryshme, ka ndodhë jashtë Kosovës, ka ndodhë në Kosovë, ka ndodhë në... Ndodhë. Se ju pëse dëndi jo... Jo, qëre, me mjalëshu nuk është najfar... Nuk është najfar filozofie e mo dhe... Ka ndodhë që edhe njerës... Ka ndodhë që edhe njerës të kanë kuptu për shambull... Pëse, adim pëse je ka lëshën të qitkong, e kanë dit njerës që kë nuk e lëshën zakon e qitkong, po e ka lëshu se... Qashtu e puna, qashtu e puna. Një farvane, një farpune, qashtu e puna. Për shambull një këngëtor që ju konë, që e diskutua ma erët, nështa... Nuk është, une nuk e ngaj ose nuk... Nuk e pëlqen publikës, nuk e pëlqen mu personalisht që shkënan, po kuni prane shumë klab edhe, kum të shuë edhe njerës të kanë ditë që pëlqoj visë pëse është i prane shumë klab, ose anë i kënej, edhe pëse 80% e këngëtorëve në shumë të mirë të na, edhe i ngujnë a krejtë edhe i lëshojnë, edhe po në gëzujnë so ma shumë kongë që pëqesin se bukena vetë që anë në shuë. Ka pas më rëroste, është një histori e vjetër që s'po përmendi, emra se tashmë vish ka kalu, për ata që përcjellin showbizin e din, një këngëtor... Ti ka poshtë të shkru. Ti ka poshtë. Emra më bjëmë. Një këngëtor ka shku që shto me një njënën prej diskotekave të Prishtinës edhe ka kërku një këngë. Edhe i ka thonë DJ-i jo, ja ka futë shublak, pse jo, i ka kërku këngën. Dhe me thonë, për një këngë, vjen puna dirite Flakaresha. Normal, dire të një flakaresha bërë. Edhe mazde kur u zbulu pëse ka ndodhë që kjo, u zbulu pëse ka lypë njënën prej kongëve e cila thonë që ka qenë hendë qatë ku, ka qenë i kongë anglesht edhe DJ ka thonë se kom kongën, kjo ka fut shuplok pëse pëthu që se ki. Te kiza jo është hetë. Kështë që për një kongë, gjem puna, dhe nësa largë. Ta është normal që edhe sigurimi në klabë ko pun, ko, po dhe, a i është janë nga zhumë për merujt klabin, për problemet që ka ndodhin klab e senet, ashtë edhe neve nuk mujnë me në anajt mi kry krejt, adin me në akshyrë në nënstop, po nuk ndodhin shpesht të rast, edhe kur të ndodhin, ndodh një kong e lyp, dikosh jatë shojnë, apse jo, është zi, thashti me logarit në 30 sekunda e lyp në një kong, eventualisht një minut, mas shumë ti, në prej orës 12 dherim 5 misë në klab. 5 orë, so kongë të është logaritën. So porë, kejtja. Ka një eurë. So ka do të na, mas e i pysim këngëtarë dhe muzikës populore, so ka qenë bakshishi ma i madhë që keni marë për me lëshu kongë brena natës? Ma, jem të këshirë të tatimit, a jo? Jo, se kam punë me ju e, dizje, ti një ndryshë buë. Ja, e gare, po. Ka ndodhë, prime ka ndodhë me marë bakshishëm, Prishtinë, ka ndodhë mas shumë të e në herë.
qytetet tjera jo qash, qytetet tjera janë ma distancu me artistin ose DJ-in ose diçka. Sa ka qenë shuma më e madhe? Shumë. Po që e kaloni për sënë? 46.000, falë dini. 46.000, zbë muzik një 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 Jo, a i një katë shumë shumë, ka dhe sa po flasim. 5 shifrore, ankan, da i qesim në ankan. Jo, ve, shpesh ndodhë puna e bakshishtë, të për një men, ndodhë që në ashtë aveq i pëlqenë, dikoj në, dikoj shvi që të lëshon, o të lëshkru një letë, lëshon ma gjithë kohë, si lëshon e që. Po thu që jam merë parët e zeshën kanë. Jo, ve, i len gjatë dy parët, tani dikoj shi merë. Po normal që jam. Për dhe risa e përmenë në dorës, man. Për dhe risa e përmenë në dorës, man. Në dorës, man, dhe me lëshu në muzikë. Përmenë që ke pasë dhe përvojë. Ta është në dorës, man, dhe me lëshu edhe muzikë me defa, muzikë. Jo, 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 ato kongu që lëshën. Po folje, dikoj që të merë në dorës, në vetë me lëshu muzikë, edhe pëse po të merë edhe që ka lëshën, të jesë të ka ngu, do më thonë, të merë për qatë qëllëm që i ke pëlqy, edhe u bojen sunet, për shumë dhe bën djallin sunet, për shumë shumë muzikën në suneti. Jo. Valla, në suneti s'ke shalë shumë. Se o burë, për dhe është nej, edhe është qef. Paj, qef është, dhe që në sunetive, dhe qysh me qëfar muzikën me përci, la do gjenë, kështë shumë më vojnë. Paj, problemi është shumë i vogël, ki kongë, sa dush. Ja, ja, di, mu s'm karo me... Dorsëm po, në me dorsëm këmë bërë shumë shpesh. Dorsëm u bo dhe e... Po, si që viska e për cjetë. U bo dhe e, për në me, për jorës një të thirin me lëshu muzikë. Gjethë, mas të orë dhe s'nja një orë gjithë. Po, për shambull, një shoki joni ka mu martu që ta ashti edhe... është një shoki ngusht edhe jena mësa ferë dytë, i ka thonë dogzit, a më nësh edhe me orë me lëshu muzikë pe njave. Mas njave, mas edhe knoqëm na. Po, më nga ndodhë, i pop të mirë, më nga ndypë, nga thirë, njëtët ma herët, njësë rekomendasënë, jam po bëma një playlist që ata mërmenja që ki favorit, që së është nota jote, një farë mënyre, me po që jam ka shrujt në atë letër, që ditër. Eminemin të lypë, Drake-in, A$AP Rocky, që s'kanë të bëj me dorës në shqiptore, e shë, po të tishru në la. Ju kini tiru edhe me pas bashkëpunime Lita në disponim, në shiu. Po, Genci. Genci po përna i kare. Genci? Për ndryshe, Genci gjithmon ka qeni t'il se... Jo, me Litën e kam shu që... Shkollë fillore, të mesme, para luftë, që atër dikur. Para luftë. Para luftë, më kënë Gjakovë. Keni fillu me pasë dhe bashkëpunime me këngëtarë. Dojna mi kry, këtë keni fillu. Keni fillu. Po, ja, ka dojnë t'i ku përkën. Ashtë të pojnë, unë i kom... Për ju dhe gjash që keni fillu me bashkëpunime. 10, një album e kom. Me bashkëpunime? Po. Sa jam me videoklip që e marrë t'i serizisht me to? 9, 10, 10 ose 9. Më morë shumë morë me asë një. Më morë shumë mirë me asë një, veç më kanë shdi që aty. Që shpikot kjo një mikë i kongët vjetra, shumë kongët vjetra, rock, që po bonë aty në popullore me hip-hop. Une... Zbonis. Popullore me hip-hop, sa tu hejz nuk bënë. I kështë pëthu remake i kongëve, për shambull, që ja ka njës mi bu do të vjetra. Po, pe marim pjesën e parë, po, ajo është shumë okej. Edhe une bile qëta është e kom një bashkëpunim me dikën, që kom e bu një qasë i remake i një kongës vjetër, po spekalzej cilë dhe e morin kretan. Ashtë rock a popullore, bu. Jo, tani... U kun, su kun, valla, ashtë popullore. Së përdi që amë në qyshë në fëmë... Kind of balod. Po, kind of balod, po këgja e vjetër, u kënu këgja më ti. Po kënën, di që ka hardi... Më zë të dëknu që... Ja shu shazoni... Po të një qëllu... Të ja shu shazoni qëto dhe... Po të një qëllu... Jo... A më po, për ta fillin store që kanë ka dy kongë, këta pun... Që, më mos e di që së tash vetë e rëmë gjuhë është e sa. Na gati, po vim dhe rëti minuta dhe fundi, po këthejmë edhe njerë të skena elektros. Fatë që lëshojnë edhe elektro momentet caktume. Po, lëshojnë, a, më varët të ashti që e thamë edhe maheret pej publikës dogzi që thejke i provokujnë a ka njerë një ashtë, lëshojnë a Nikong elektro, nëse presin kështu mirë dhe i nina dë bërtima, dë fishklima, e dina që është veni për me lëshu alo ma gjatë. Kjo është ma fanë si elektronikës. Pse nuk ka festivalë? Në 2000, 2003, 2004, 2005, një në konë në Urat, në Rugovë, në Ajlë, ka pasë festivalë, ke pasë në Rajnë, në Macedonije,
ke pas bagi, po në Kosovë, mon, nuk nga konë kesë me këto festivalet elektros. Që për një me, nuk po bëja gore në qatë aspektin që nuk po vinë këngëtarët, nuk po vinë artistat në Kosovë. S'po vinë. S'po vinë. Nuk është që s'pi thirën. S'ta është vonë ajta me dikon, që do i keme pru dikon në Kosovë, s'ka pranu marë në Kosovë. S'ka pranu. Ne sa ajo, ajo s'do të gjithë. Kanë qenë, po, ama shumë kanë qenë. Pi DJ ve ma për elektros, që ke pas... Kanë qenë ve që puna e DJ-a, vune kësha pos qef mja njës pak me funksionu, po funksionojnë, vetë se po vinda DJ-a ma të njoftën, po për një me do për shambull... Po festival, për me bo festival, me bo DJ-a në Kosovë, po foli me një 80.000 vetë, a mu mush një ven, te na, qështë s'ka ndodhë halo. Pse, është probleme si s'ka, se s'ju tha që ndodhë dhe DJ-a tjene për në për lejbe e lakë, si jo anjena e njena. Shkupi me Brishtini ka 40 minuta. 40 minuta. Edhe, për shambull për marë, nëse i qënë të dy DJ-a, si menager, i qënë në Shkup, që farë logike ka me qënë me dhe në Brishtin. E Shkupi për një me, për moment, i njënë shumë mirë me qëtë sen. Kanë shumë festivale, DJ-a të matë mirë në botë, jënë gjdo të mujë, e ki kanë e nej. Që farë logike ka me qënë 40 km ma largë, ose 40 minuta ma largë, prapë. Pra në pëse në Shkupi është një apërpora me qëtë sen. Për që jënë kunë, ka gjatë edhe populatë e edhe për më do këtë s'kam fitu, kështë i ka pru një 2-3 jare kam pru, s'kam fitu parë dhe... Edhe DJ-t Kosovës, njoni prej, është DJ-i ri kështu, vështë e kom po me një festival në Kroaci të matë muzikë. Kër ja kam përmend emrin, thashtë mëre që ajo është i Prishtinës, kështu që... Leka. Leka ka qenë festivale... Me këta, me vënë Music Freedom, më do këtë shumë. Shumë mirë. Kështu që nuk është që edhe këta smurë me të përtu në për trek ndërkëmtar. Edhe si dizia dhe nëra po besoj që... Edhe kur gjojit s'ko, sobi, tek shumë pos në ai... Edhe i pari që ka fillu me të përtu në pos, tek shumë pos, tek shumë pos, tek shumë pos, të është arrova që kështë të thonë. Sko lidi, së më rëndësi ke menu, më stani. Të e gjujt ka me në nëni. Më rëndësi ke menu. Tek shumë pos. Djemë a këna ardhë gradualisht të minutat i fundit, të në i falem drejt shumë për sante, si gjithet e të kohë më ardhë, me folë ma shumë për këtë punë dhe gjithlatët, me se arru krejt ato s'ka ndonë dhe për klabë, kërkesat e njerëzve, edhe sa është e pështirë kjo punë, edhe njerët në ashtë ta pak me vedisumë së mi pënqatë DJ-t në për kësi klabë, edhe folëm, shpesher që është me ditë nësë si e në disponim që është me asil DJ-t me talë shumë i kongë, si më në të ndrejt të ndrejt të bojnë ljoj me zvete dhe thonë hajde të ashojmë që ata vëllin kom. Gjithë ku menu që aje ka tripin e vetë dhe s'menon heq për njerës. Ko dhe vjen një ku që dorëzohëm dikur kejtë, që është shumë gjithë. Vëqë lenja atë. Dijet edhe stresin. Falënderit juve shumë që në keni fëtu se të dollja kem. Shkoj një orë bashkë. Falënderit shumë djemë. Elit, përshkojmë me një storje... Gërmia në orën 5 mëngjesit. 5 mëngjesit, për njerës që menojnë mirë për shëndet, në marketing këthejmë me sportin, masë ne. Shkojmë me gërmi në orën 5 mëngjesit, gazetarja Eon Anita ka dalë mëngjes heret, edhe ka po njerës që dojnë atyre dhe dojnë mishnosh mushnit prej elementeve, toksinave. Shkojmë me storje.